Me ardhin e sinës së pranverës dhe ngritjen e temperaturave, në fokusin e qytetarëve shkodranë është rikthyer plazhi i Velipojës. Kjo vijë bregdetare, në fundjavën që lan pas, ka qenë destinacioni preferuar duke bërë që në aksin rrugor Shkodër-Velipoj të ketë edhe trafik të rënduar. Nga ana tjetër, qytetarët të shumtë kanë shfrytëzuar temperaturat e larta për të marrë rreze e dielli dhe kanë kaluar një ditën e tyre të pushimit në relaks të plot. Ajo që vihet re është se nga frekuentimi i madh i qytetarëve, baret dhe restorantet e zonës kanë qenë plot. Në vijim, pritshmërit është që numri i vizitorëve në plazhin e Velipojës të jetë shumë i lartë, duke marrë parasysh që kjo vijë bregdetare është shumë e lakmuar, jo vetëm nga shkodranët, por edhe nga Kosova. Këta të fundit prej vitesh janë ndërpushuesit më të shumtë në numër dhe që vit pas viti e përzgjedhin Velipojën si plazhin e tyre të preferuar. Plazhi i Velipojës është një zonë turistike mjaft e këndshme me bukuritë dhe kontrastet natyrore që e bëjnë unike. Velipoja është vend pushimi i duhur për ata që duan të shijojnë plotësisht diellin dhe detin.